se s njih na duket Bac Bajrami në këto portrete. Është dashuria me të cilën i kanë punuar piktorët këto vepra që rënditen ndër më të goditurat në artet tona figurative. Bajram Curri, heroi i popullit, shqiponja e maleve, patrioti madh e demokrat revolucionar, luftëtari pa epur që e shkriu tër jetën e tij për lirinë, pavarësinë dhe tërësinë toksore të Shqipërisë. Tragodi mes Alpeve, prej nga zbret me gurgullim Valbona e bukur, mes këtyre maleve strek të plakut patriot Bajram Curri. Bajram Curri është nga figurat e shqyra të popullit shqiptar. A i zë një vend të rëndësishëm në lëvizën kombëtare dhe demokratike shqiptare. I bërëmësur me ide të rilindasve dhe të lidhje shqiptare të Prizrenit dhe të Pejës, a ju bë ushtar besnik dhe më vonë një nga udhëheqësit e popullit shqiptar në luftën kundër sundimit Osman, kundër shovinistëve të sërb e malazes dhe kundër feudalëve të reaksionar të vendit që ishin bërë vegla të pushtusve të huaj. Bajram Curri ishte pris i dashur i popullit shqiptar, i vegjilis, i djaleris, sepse ishte mbrojtës i repet interesave kombëtare dhe demokratike. Bajram Curri ishte një patriot i madh, ai ishte një ushtarak i zoti, ishte i pajisur me një intuit të mpret politike, ishte njohës i thellë i jetës dhe i zakoneve të popullit të vetë dhe veçanërisht të malësisë. Të gjitha këto veti, a i vuri në shërbim të atdheut dhe të popullit të vetë. Nga anë tyre, ato ndimuan që a i, edhe në situatat më të komplikuara politike, të gjendet gjithmon për krah forcëve më të shëndosha televizijës kombëtare demokratike shqiptare dhe të qëndroj besnik idealeve të tia deri në vdekje. Në fillim të veprimtarisë së vetë, Bajram Curri u ndesh me forcat malazeze në mbrojtje dhe trojeve shqiptare në kushtrimin e lidhjes së Prizrenit, kur akoma ishte ende i ri, dhe më vonë ai u përpoq me feudalet vendas turkoman të Gjakovës në krye Riza Kreziun. Në këtë fazë televizijës kombëtare, Bajram Curri ndihmoi mjaft për krijimin e klubeve dhe të shkollave shqipe, si dhe për saktimin e një alfabeti të vetëm shqip. Bashkë me Asan Prishtinën e të tjerë, Bajram Curri bën pjesë në komitetin e fshet të Shkupit që luante rolin e qendrës udhëheqëse të vilajetit të Kosovës. Gjatë kryengritjes së Sarmatosu që shpërtheu në Kosovë në vitin 1910, Bajram Curri u bën një qendres të fortë në qafën e Morinës ushtrisë turke të komanduara nga Shefqet Turgut Pasha. Dashurin për Bac Bajramin ne e pam dhe e ndjem edhe në Kosovë. Në Kosovën që e lindi, që e rriti e ku luftoi plaku i malet. Në shtator të vitit 1980, në kuadrin e bashkëpunimit me Radio Televizionin e Prishtinës, ne shkuam në Kosovë për të grumbulluar material për këtë emision. Gjurmët e heroizmit të ti, të ardhëve dashurisë dhe të patriotizmit të flakt të Bajram Currit, ne i pamë në të gjitha viset e Kosovës, në Gjakovë, në Prishtinë, në Prizren, në Ferizaj, në Pej, në Junik, në Krush të Madhe, në Kaçanik, në Rugov, në të gjithë Kosovë. Me një dashuri dhe respekt, na folën për Bajram Currin, për këtë luftëtar të paepur dhe patriot të flakt, bashkëkohës ti, që e kanë njohur atë nga afër, që kanë punuar e luftuar me të, na folën historian e studius kosovar.
Qyteti lasht e me tradita patriotike, vatër e shumë kryengritjeve për liri dhe pavarësi. Burimi pashtershëm heroish, flamurtar të gjallë si Bajram Curi, që mori nam me gjak në ball te një shpele dragobis, yll i rall i burëris. Qarshia e Gjakovës, që edhe sot e kësaj dite, ruan po atë pamje si në vitin 1862, kur lindin një familje me tradita patriotike, Bajram Curi. Në Gjakovë, fare pranë qarshisë vjetër është edhe ky bust i Bajram Curit, a i ndodhet brënda oborit të shkollës së lartë pedagogike që mban emrin e ti. Pikërisht këtu, në fshatin Krusht të Madhe, pranë Gjakovës, midis bajonetave dhe trupave të pushtusëve, lindi ai që me heroizmin e tij, me patriotizmin dhe atë dashurinë e flakt, do të bëjë një pengesë e madhe për synimet grabitqare të pushtusëve osman, të shovinistëve serb e malazez për të coptimin e Shqipërisë. Në këtë shtëpi, gjysëm të rënuar, në than më të moshuarit e fshatit, u ndal karroja që barte familjen Curi, që internohej e që u ndoq nga Gjakova nga ushtarët osman. Kështu lindi një fëmijë në familjen Curi si një sfidë kuptim plot për pushtusit, një pushk më shumë për Shqiprin kryengritse, një kryengritës i përjetshëm, si që u cilësua nga bashkëkohësit Bajram Curi. Mu në mes të fshatit Krushe Madhe është edhe kjo shkollë që mban gjithashtu emrin aq të dashur për këta fshatar e fëmijë, emrin e Bac Bajrami. Hym në një nga klasat e kësaj shkolle kur po zhvilloi ora e leximit. Fëmijë të etur për dije, që të flasin me aq dëshirë për gjuhën e tyre amtare. Gjuha Shqipe, vëllezër shqiptar, qasoni me dëgjoni, sa të mundi me parë, gjuhën tuaj mësoni, pa shihni sa është e mirë, su vjen malli dëshirë, gra, burra, djem e vasha, e ju pleshtë e ruar, mos rini pa mësuar. Kjo do të në ndëroj e do të në bashkoj këtë gjuhë që flasim, këtë zë që këndojmë. Gjën tënë të qasim, ju shkëmbini, ju male, ju brini a bregore dhe ju lumen nga dale, ju fusha gjëbrore. Shqip të flisni për herë, thjesht i të papërzjerë dhe bilbili vetë këtë gjuhë të kecë. Në stendën e rrethit letrar Mi Gjeni të shkollës Bajram Curi këtu në Krusht të Madhe, ne shkëputëm këtë poezi kushtuar herojt të popullit Bajram Curi. E ka shkruar Lidia Morina që i kam këtu pranë dhe që është nxënëse në klasën e 7. Lidia, do të na e recitosh edhe ne? Po. Ta dëgjojmë. Bajram Curi, në përmale plot me borë, duke luftuar për liri, më më dhenë e nderove, e nderove vegjelin, malet kodrat mbajtën zi, kur të vranë me trafti. Në këto oda karakteristike kosovare, që edhe sot fshatarët i ruajnë si të tila, ku burat shqiptar ku vëndonin për atë dhe dhe për bashkim, Bajram Curi
u rrit dhe u edukua me ato ndjenja patriotike. Të përshkon me të vërtet një ndjenjë krenarie, kur ulesh e bisedon edhe sot me burrat e Kosovës kreshnike. Të duket si kur bisedat e tyre edhe sot janë vazhdimi atyre viteve. Prizreni një ndër qytetet më të mëdha të Kosovës. Vjen në këtë qytet me mendimin për të parë edhe atë vend ku bë kuvent. Për të parë ata burra të fortë e të mençur që formuan lidhjen shqiptare të Prizrenit. Bajram Curi ishte i ri në atë kohë. Nga mosha 16 deri 19 vjeç, ai jetoi ditët e stuhishme të lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila si dihet në emër të popullit shqiptar, deklaroi përpara gjithë botës se askush nuk kishte të drejtë të vinte dorë mbi tokat shqiptare e t'i bënte ato monedh këmbimi, se Zoti vetëm i tyre ishte populli shqiptar. Ide të lidhjes shqiptare të Prizrenit për njohjen e kombit shqiptar si një të vetëm e të pandarë, për ruajtjen e paprekshmëris e të tërsisë së trojeve shqiptare dhe për bashkimin e tokave të Shqipërisë në një njësi të vetme administrative shqiptare, u bën të pashlyeshme në mendjen dhe në zemrën e Bajram Curit. Tofik Geci është profesori i shkollës së lartë pedagogjike këtu në Gjakov, është studius i Bajram Curit. Ne në ndihmoj mjaftë edhe me një material dokumentash, me foto dhe dokumentat të tjera për përgatitjen e emisionit tonë. Po i drejtoj mikrofonin edhe ti. Ngjarja më e rëndësishme është hyrja në bashkëpunim ndërmjet forcave të Bajram Curit edhe të Haxhizekës. Siç dihet, Haxhizeka, patriot i njohur me famë në këto territore, tentonte të krijonte një lidhje të rëndësishme në lëvizjen shqiptare, edhe në këtë kohë ai gjatë bisedave që u bënin me kryengrisit fshatar në Drenic, qëndroi në anën e intereseve fshatare, edhe ishte larguar nga peja, me forcat e veta në rrethinën e saj. Pikrisht në këtë kohë, në vjerën e vitit 1893, Bajram Curi me qetën e vet të armatosur, filloi me kalue në anën e Drenicës nga Malësia Gjakovës. Ai papritmes kështu u gjet në fshatin Vranos në lugun e Baranit, në kullat e Sylerexhës, përndryshe baraktari i fisit të Krasniqës, aty ku kishte edhe besim edhe strehe. Mirë po, forca turke edhe rjeta kështu e informative turke e hetoi Bajram Curin, edhe në këtë mënyrë, u zhvillua betejë e njohur, betejë e Vranocit, e cila zgjati 2 ditë dhe ishte njëra ndër betejat më të rëndësishme ku kalitet fytyra, kështu luftarake e Bajram Curit. Edhe Bajram Curi më vonë do të takohet dhe të zhvilloj bashkëpunim shumë të ngushtë me Haxhizekën, kuptohet pas Sulejman Vokshit, cilët kështu në jetën e Bajram Curit ishin pësuesit më të mirë, kështu më të aftë të tij. Në ngjarjet e lavdishme të lidhjes shqiptare të Prizrenit në paleshin e përgjakshme që ndodhi në Gjakov, me që rast u vra Mehmet Ali Pash Magjari i njohur, Bajram Curi ishte njëri që jetoi këtë ngjarje në afërsi, në grupin e ngjarjeve. A i këtu do të ushqehet me një ndjenjë akoma më të fortë, kombëtare, do të çmoj rolin e masës popullore në lëvizjen kombëtare shqiptare, edhe këtu ngjarje të lavdishme, kjo epopeje e madhe e Gjakovës, do ta ndjekë atë në hap gjatë gjithë punës së tij patriotike.
Më vonë, pas ngjarjeve të mëdha që ndodhen gjatë lidhjes shqiptare të Prizrenit, ne do kemi në Gjakovë her pas her konflikte. Jënë të njohura konfliktet në mes të familjes Curri, Begu, apo familja Kryeziu. Ja shkruar, edhe është folë në njëherë, se kemi të bëjmë me konflikt në mes të dy familjeve. Po, në të vërtet, nuk është fjala për konflikt në mes dy familjeve. Është fjala për një luftë të vazhdushme në mes të dy rrymave, në mes rrymës së parë, ishte rryma turkomane, e cila intereset e veta klasore nuk i shkrinte me ato kombëtare, po këto interesa ajo lidhte e pasportës. Edhe rryma e dytë ishte rryma patriotike, rryma kombëtare. Prandaj, dhe ishte gabim që ti jepet një dimenzion një konflikti në mes dy familjeve. Profesor, si që dihet, Beran Curri ka ndjekur nga afër, nuk ka qenë indiferent edhe ndaj lëvizjeve të tjera të popujve të Ballkanit. Si pas jush, cili ka qenë qëndrimi ti ndaj këtyre lëvizjeve? Po, unë do kapsha edhe një dimenzion tjetër. Në gjithë lëvizjen tonë kombëtare shqiptare, është evident fakti. Se për këtë qëndrimit që kishte lëvizja kombëtare shqiptare edhe patriotët ndaj popujve tjerë, është një qëndrim human i theksuar. Është një përpjekje për një mirëqenje, për një bashkëtesë me popujt tjerë të robëruar në padronin osmane. Edhe Beran Curri i përket atij krahut të figurave të shquara që interesohej për vuljen e urave të bashkimit, të bashkëpunimit me lëvizjet e popujve tjerë të Ballkanit. Nëse nuk u arrit një bashkëpunim të tillë, nuk ishte faji i lëvizjes kombëtare shqiptare, as i krerëve shqiptarë, po ishte qëndrimi armiqësor i theksuar i monarkive, i çarçeve militariste dhe i burgjezive të mëdha të Ballkanit, të cilat nuk heshtin dorë nga aspirata hegemoniste dhe pushtuese. Dhe lëvizja kombëtare shqiptare kuptohet prishte plan të tyre të pushtuese. Duke udhëtuar në për Kosovë në gjurmët e heroizmit të Bajram Curit, u ndalëm edhe në Ferizaj. Në korik të vitit 1908, kur mbi 20.000 fshatar shqiptar të armatosur ishin mbledhur në kuvënd në këtë qytet historik të Kosovës, Bajram Curri, si përfaqësues i Komitetit për Lirinë e Shqipërisë, me influencën e tij të madhe, i përkrahur nga Isa Buletini, Hasan Prishtina e patriot të tjerë kosovar, këmbënguli që në emër të kryengritësve t'i dërgohej Sultan Abdulhamitit ultimatumi i njohur i Ferizajt për të shpallur me njëherë kushtetutën, që, si që thonë edhe autorët e huaj, e tronditi sultanin më tepër se të gjitha thirjet e gjon turqive të marra së bashku. Biografi familjes Curri Niman Ferizi shkruante se feudalet e Kosovës, të kryesuar nga Mehmet Pash Dralla, kërkuan në kuvend që Shqipëria të mbetej besnike e sultanit. Por Bajram Curri, ideali dilnis shqiptare të asaj kohe, që përfaqëson të tërë malet, gulikëm që Shqipëria të merte pjesë në ushtrinë kryengritse, dhe ashtu bëhet. Në kushtet e krijuara nga fitorja e revolucionit Gjon Turk, ashtu si në të gjithë Shqipërinë, edhe në Kosovë, patriotët shqiptar filluan të hapnin në shkollat e para Shqip. Ai, ndonë se nuk ka pa shkollë, arsimin e ka deshtë heret. Ka qenë punëtori madh për dërgimin e fëmijëve të Kosovës në Elbasan. Prej gjak normale. Këta kanë qenë burrat vjetër për patriota. Kur u bën 1912 që para se me fillu lufta balkanike, a erdhe në Gjakovë në ato ditë dhe i mledhe popullin prej maleve. E shkoj me liftu në Malzi, por pas sukses. Populli ishë i armatosun, edhe ty i pase për dëmëtorët qyteti i murë kretë e dulë Malzi. Edhe u dërzu Gjakova hinë i Serbia. A i metë në përmohë lanë në Shqipni. Kjo ka qenë 1912. 1913 ka qenë në përmërdit, 14 ashtu,
kur ka ardhë sa të posha, në fuqia i ka qenë jaratisun, ka liftu kra për kramiz bulletinin dursh, e ka pas me veti edhe ju shnicurin, kushirin e vetë, i pa nda më konë me ta. Kaloj kjo 1914-15, kur erdhe Austria, në Gjakov i kemi dalë për para, në nëzancit, fmi të ri atyre shkollë s'kishtë Gjakova, erë në Gjakov me Hasan Prishtinën i qëllën shkollat Shqipe. Gjakova ka pas arsimtarët e parë që kanë marru kursin në Berat në 1913-14. Ata kanë qëllë shpërdam në Shqipni të mesme. U bo lufta e parë botënore, dul prap i erë të Serbia herën e dytë, i ki prap në Shqipni. Mëse i ka shku në Austri, pri Austrisë prap ka ardhë në Shqipni. Kërë bo kongresi i Lushnjës, Barem Curin e kanë emnu komandant të operacioni. 1920 ka kryu operacionin në Shqipni të mesme, zhëllimen, krahinën e Beqinit të Tiranës, e ka djegë Osman Balin me kompanin të Sat Pashës, kreti ka djegë. Mëza Qamil, ju e vetë kini pasur dhe njëherë kontakt me te? Kom pas për vjetit 1921-22, masë nëshi në vjetë 1924. Dhe atyre, si ju thashën pu, kom të ku herën e parë, masë nëshi në Krumë, ka ardha petë komandantë operacioni në veri, në vendet që ishi nërë Serbi, Hasi, Malsia, Luma. Si që e i problemi rëthimit që tha që rëthu? Rëthimi na rëthu mua rëmbarektarin aty në revolucion, kër u vërë revolucioni, 15 ditë na i mëllë me një kullë dhe pështoj i kuaj. Ne su bu puna me shku në Tiron, kër i mi këthu ju mazëmëshi, u bu puna që po i këdhe Fanoli, na metëm Krumë me Berëmbegin, a i erdhen ushtëria mercenare me topa, ma si kretë veshën shqiptarë, pa ata topqitë sërbishin, e të veshën me tesha shqiptare. I kemi shku në vasë pas e kemë kalu drinin, ka qenë edhe një batalion ushtarë, 400 shqiptarë, kompani, ishtë një peja komandantë, bashkë me ne ishte, jemi këthy, ma sa e kemi marë Krumën, i kemi zonë ata sërbët, me një letër dhe Barem Curit i kemi njësë për Shkodër, me i qunë Tiran, Tirana me i qunë Gjenevë, në lidhjet kombeve. Qashtu me topa, me tesha, qësh janë të veshën. Së kjej, kur ju qëlluan me topa, si... Kur ju qëlluan me topa, Iran i qopë i gjyllës në Jamurlëk. E për e thot... Barem Curit? Po, Barem Curit, Iran i qopë i adjeki që të Jamurlëkin. E për i thot ajta e zemi largu bekse a për sheqiket u vrari, tha jaja, së vritë mu. Gjak ftof të konë shumës, pes pare që dha. E na kishim frikë që për vritët, për vetin as kishim gale, që ishim tisa djemë për i Gjakove aty. Ky është Luniku, një fshat i madh e shumë i njohur në Kosovë. Kullat e Junikut. Muë më thonë Brahim Sadiku, i kam kullat mes Juniku, i kam qoshet pri qeliku, ku të qëlloj pushkën e nisi, vorin babës nuk ja koriti. Kështu i këndon populli Kosovar, trimërisë burave të këti fshati. Në maj të vitit 1912, u mblodh në këtë fshat historik kuvendi i delegatëve të Kosovës dhe të Shqipërisë Veriore. Pikërisht këtu, pranë lumit të Erenikut, në këtë vend, me këmbgulljen e Hasan Prishtinës, Isa Buletinit dhe Bajram Curit, u morën vendimet e njohura të Junikut për sigurimin e autonomisë territoriale e administrative të Shqipërisë, si hapi parë drejt pavarësisë së plotë. Vendime të cilat u bën program për të gjithë kryengritjen e përgjithshme të vitit 1912. Kujtojmë fjalët e tre burrave patriotë. Hasan Prishtinë,
në vënd të një koltuku me turp, preferova kryengritjen me nder në malet e Kosovës. Isa boletini, tokën ton të thatë lotët tanë nuk munden me njom, e tash kena me evadit me gjak shqiptari. Bajram Curi, është një detyre shtrejnë për ne, me luftu e kundër gjdo armiku, edhe mos me pas pushk. Lufta na u ka ba detyre, pra duhet i dalim zot të drejtave tona e të pështojmë prej robnis. Pra në vëndit ku ishte mbledhur kuvendi unikut, ato ditë që ne ishim në Kosovë, sapo ishte hedhur edhe qatia e kësaj shtëpije të re. Në Unik, ashtu si në të gjithë Kosovën, kanë një zakon të bukur. Ditën që hidhen tranët e shtëpisë së re, mbi të vendoset bajraku i kuq, flamuri me shqiponjën dy krenare. Si pa dashur, na u kujtuan vargjet o bajram, bajrak i gjallë. Por, kur mbaron qatia, flamuri hiqet, a i vendoset vetëm në ditë festash ose në dasma. Por, shumë shtëpi në Unik dhe në fshatrat të tjere të Kosovës, flamurin e kuq me shqiponjën e zez e kanë të gëdhëndur në gurët e shtëpis. Curi së bashku me Hasan Prishtinën, me grupin e kryengritësve të tjerë, dhanë të parët sinjalin e kryengritjes së përgjithshme ose të revolucionit shqiptar, siç u quajtë nga të huajt. Ata sulmuan Pejën. Bajram Curi e përshëndeti me entuziazëm shpallin e pavarësisë të Shqipërisë nga kuvendi kombëtar i Vlorës. Si të gjithë patriotët e popullit shqiptar, edhe ai nuk i aprovoi vendimet e konferencës së ambasadorëve në Londër, e cila la padrejtësisht gjysmën e tokove të popullsisë shqiptare në zgjedhjen e monarkive sërbe e malazeze. Bajram Curi u bë kështu streh dhe shpresë për lëvizjen çlirimtare në Kosovë. Aty, Azem Galica dhe kryetarë qetash të tjera të Kosovës merrnin udhëzimet Komitetit Kosovës e të Bajram Curit si të luftonin kundër shovinistëve sërbëmëdhenj. Në këto anë, Bajram Curi kishte ngritur armët. Në zonën e Junikut kishte ngritur armët kundër tiranisë së Pashiqit Azem Galica me shok, kundër shtypjes shqiptare të Kosovës për çlirimin dhe bashkimin kombëtar. Baba Qazimi është një ndër pleqtë më të moshuar këtu në Gjakovë, erdhën në shtëpinë e tij. Baba Qazimi, sa vjeç je? Sa di unë? 100. Baba Qazim, po a e keni njoft nga afër Bajram Curin? Qysh një vjetin 1912. Në Bajram Curin kemi nejtë tuja për ditë. E kemi thull e kuvandu. Shërmini i jëjnë është bashkë vava i Bajram Curit në të përzërendrin. Po për qarë keni folë, Matepër? Matepër për punëtat e dhëllët me Bajram Curit, s'kemi shkallë po. Bajram Curit është për atë dhe. Ka kënë njëri sinqert, ka kënë njëri i përsosën që pak njëz mos me u deftu e kuptonin se aj nuk ka shkollë. Pak njëz, kur la foske me njëz e që veqë një sene e nuk ka ku shkollë Bajram Curi. Ka kemë një miri kur të thonë të një fjallë ato amante edhe me dekë prej se nuk lunde.
në kohën e Turqisë ka pas rëndësi të madhe e okullë në Shkupë, ka nëjëtë në Shkupë. Me të gjithë patriot të konë njoftëm. Dëshira ti i ma madhe ishte me la fosë vetëm për Shqipni. Me pas me njëri që i tregon historinë e Shqipnis e më dëgjonte me vëmendje. Edhe mund të themi se me koni me vetë, ma si të pere, tekstualisht të thëjke, ato që i kam një gjimu. Ka konë demokrat, nuk ka ditë se shko është madhështia. Nuk ka ditë shko është madhështia. Ka kënë bujarë. Burja bëjaria tine rralë që jetën këmë. Trimi pasho që këke. Baba i male. E që gjithë edhe shëpni e marë, i kanë thonë dhe i thonë dhe sëtë. Baba i male vetë. Baba i mërësisë. Ka pas të boj me Lëviz Gjërakuqin dhe mitësi me Lëviz Gjërakuqin e me të gjithë patriotët. Ta e zdi shka me thonë se jam plakur kërë. Nuk po di shka me thonë se kemi pas biseda me to komnajten njëftë shumë herë qysh një minë në që në dëmëdhejtë, me të këmë dhejnë. Në Gjakovën e për Malsije. Në Gjakovën, Malsije. Kudo bëshim i ku. Ka qenë njëri simpatik. Jashtë zakonisht. Që pak rallë ndodhë si aji me tërjekë. Edhe në mikin me reti, me po përviti. Në jetën e tia, nuk të jetën e njëherë që ka bënë i kundrështim kundrështim një. Që në pro, përshim ta, edhe në kohën e Turkijës. Baram Suri dëshira atine ishte me matos edhe me kohën e mundën me përnu përshim një. Ka pasë. Shumë të shirë të mave, edhe ka bërë që ashtë të mundëne, u shi ka thonë se duhet me bërë një punë për atë dhe. Bajram Curi ishte ndër të parët që përshëndeti i revolucionin e tetori. Në vidin 1920, a i drejtoj Leninit dy promemorjet e njohura që filonin me fjalet populli shqiptar që kërkon gjithmonë lirinë dhe sovranitetin e plot, vërtet fitoi më 1912 shtetin e vet të parë, por populli shqiptar humbi qytetet e tij më të pasura. Bajram Curi rrëdhitet ndër barikadat e para të luftës revolucionare të forcave demokratike të Shqipërisë kundër reaksionit feudal, këtë radhë si luftëtar i demokracisë, duke qenë ndër të parët që ngre flakët e këtij revolucioni të kryengritjes armatosur që triumfoi në të gjithë Shqipërinë në qershor të vitit 1924. Ai luftoi për një qeveri demokratike popullore, të dalë nga asambleja e përgjithshme, siç ishte vendosur në kuvendin e Lushnjës. Ai luftoi kundër regjimit monarkist të Zogut në Shqipëri. Bajram Curin unë kam njohur si patriot revolucionar. Ku jeni njohur për e të parë? Jam njohur në Shkodër në vitin 1924 në
një shtëpi të madhe, ku më vonë ka qenë vendosur gjimnazi i fletërme. Unë Shkodër pa të shku për të melu shoqërinë bashkimi. Një ditë vjen Liman Ferizi, Liman Ferizi. Dhe më thot se a dishëron me taku Bajrambegun. Me taku Bajramcurin, si jo. Edhe shkova në të shpinë e tyne. Për shtypjet? Që pata unë për Bajramcurin, është zoshën me o thonë. Unë ishe një djalë 23 vjeqë. Bajramcuri ishte baba i patriotizmit, si që për thonë Abin Rusemi. Patriot i vjetër, i njoftër. Unë e dija se kush ishte Bajramcuri. Shokë i Luigi Gurakuqit, i Ismail Qemalit, i Hasan Prishtinit. Kështu që për mua ishte një ndere madhe, mu njoftë me Bajramcurin. Unë ishe sekretari i bashkimit, Tiranës. Edhe kam qenë nër mjetës për venin e kandidaturës Abdin Rusemit në prefekturën e Kosovës. Dhe prandaj Bajramcuri pa të kërkuar që të takoheshe me mu. Interesimi i ti për neve djemë të bashkimit ka qenë një ndihmë e madhe morale. Regjia e Fanolit e nxorin shesh edhe më tepër rolin e Bajramcurit si patriot si revolucionar. Në atë kohë, në rasin e botimit të legjisë Fanolit, ka qatë gjitha migracioni, shqiptar edhe Shqipëria marë. Si e një njoftur për ertë parë me Bajramcurin? Ertë parë, unë jem kuan trektarë aty. Mas në e faliminerës për poplit Krasnisës, më kanë besu. Nuk kom pas në i leqe. Edhe ku ka najtë Bajramcuri, nuk kukur në mundëme, pa dit, një dit, dy dit, tri, të katër mazëla. E di e ku ishte? E ti isha, që vetëm lejmë rejkaj. Mas në unë jem cëllë, e kom majtë me dëhorën, me ledrën. Tashti ata njerës më konë gjallë, kishin me vërtetu. Mas në unë kemi najtë, kemi bisedu, gjënë gëtë. Për qëfar bisedonit më tepër? Më tepër për adhej. Ma tjepër se adhen e kadesht. Mas në e kadesht adhen pa komplimenta. Antar o konë ma tjepër i fukarave si pasunikve. Në thanë që juve keni organizuar dhe bashkimin e Bac Bajramit, takimin e Bac Bajramit masim vokshin. Atër o konë internatin në Kolgjetaj. Edhe imi përpjek masim vokshin. Unë asim vokshën e dëshna. Si jëmë konë afer këtu me to, mas në një dhe konë në shpi e mirë, në shpi. E konë thonë, hadë asim me ne. Tha din, tha i kujo këtë jarë, tha që pas ke marrë me veti. Tha Bajramcuri. Bajramcuri. Tha shë kjo është i aljak vokshit. Tha shë është pje asaj shpijiz vokshive që është shumë bujarë, shumë të mirë. Patriot. Edhe gjithë qysh është patriot. Thash edhe morra me veti, thash komi pi pleqve, që ata djemë që jënë patriotve, duhet mi marrë e menajt me burra, që mu me mësu burnin që ka duhet. Luftëtar i Paepo, i unitetit të kombit, Bajramcuri, ky tribuni vegjilis, u dhoqi si një shqiponj e maleve, si që ka përcaktuar shokon ver, të gjitha kryengritjet fshatare antifeudale, dirisa ra me pushk në dorë në fushën e betejes. Bajramcuri qëndroi me armë në dorë për të drejtat demokratike kundër klikës zogiste dhe përkrau fuqimisht lëvizjen nacional shërimtare në Kosovë. Në fitoren e revolucionit borgjes demokratik të qershorit, Bajramcuri me qëndrimin e vetë të vendosur antifeudal dhe me forcat e veta të armatosura u bën një nga fetkorët kryesor të kësaj fitore. Mbas revolucionit të qershorit, në gusht të vitit 1924, bashkë me Nolin e Gurakuqin a Junis për në Gjenev,
për të marrë pjesë në punimit e sesionit të 5 të Asamblesë së Lidhjes së Kombeve, me shpresë se do të mbronte interesat e shtetit shqiptar demokratik dhe të Kosovës së martirizuar. Kur Ahmet Zogu me mesenarët e tij shqiptar evangelist sulmoi nga Jugosllavia Shqipërinë, Bajram Curri u bën buroj e revolucionit. Edhe mbas disfatës së revolucionit, Bajram Curri përbënte një rrezik serioz për aksionarët e vendit dhe për te kufirit. Bajram Curri ishte një nga udhëheqësit kryesor të kryengritjes armatosur që çoi në pavarësinë e Shqipërisë në 1912. Ai u bën mbrojtës i shtetit pavarës shqiptar në 1912-1920 dhe i integritetit të tij toksor në 1920-1921. Gjithashtu ai mbeti një luftëtar konsekuent për bashkimin e tokave shqiptare që mbetën jashtë kufive të vitit 1913 të shtetit shqiptar. Regjimi satrap i Zogut u përpoj të alinte në ares emrin e Bajram Curri. Populli nuk e haroi. Partia e punës e Shqipërisë e shpalli hero. Shoku Enver Hoxha në librin e përshtypjeve të muzeut të qytetit Bajram Curri ka shkruar: në zemrën dhe mendjen e popullit të Tropojës e të gjithë popullit shqiptar do të ruhet kurdo ere gjallë figura e ndritur e Bajram Currit si luftëtar trimi i paepur për lirinë e pavarësinë e dheut për interesat e vegjëlisë. Sot dhe gjithmonë, emri i Bajram Currit në Republikën Popullore Socialiste të Shqipërisë, në shqiptarët e Kosovës, të Maqedonisë, të Malit të Zi e kudo në botë ku ka shqiptar, është i shtrajnë. Emri dhe vepra e tij janë të dashura e burim frymëzimi për brezat e rinj. Ai do të rojë në jetë.